Qarkullimi i mallrave me tre në Kosovë ka rënje drastike në vitin 2022 dhe në 5 muajt e vitit 2023. Kjo rënje në zero transport në muajt e fundit vlerësohet se po ndodhet për arsye të infrastrukturës hekurudhore, e cila është në gjendje të rëndë. Drejtues të kompanisë publike Trenkos thanë se gjendja e rëndë infrastrukturore hekurudhore në Kosovë nuk po mundson bizneseve të Kosovës transportin e mallrave në rajon dhe në tregjet e Bashkimit Evropian, si dhe në Siltas. Zbatimi i projektit i cili është i përbashkët me donacion nga Bashkia Popione, me kredit buta nga Banka e Rindërtimit dhe Zhvillim, Banka e Investimit dhe Buxheti i Kosovës, ka filluar modernizimi i linjës 10 të korridore, që është ndarë në tri faza. Faza e parë është Kosovë, Honi Elezit, ka filluar në vitin 2019, ka qenë parapamë për funduar në dhjetor 2021. Ajo nuk ka ndodhur, por ata kanë ardhur tek problemet e transportit të mallave. Pasi që linja është mbyllë tërësisht, ka ndodhur disa probleme të paparashikueshme me tunela dhe me ura, dhe për ata transporti nuk mund të zhvillohet. Kjo gjendje është edhe një faktor kryesor pse ka rënë transporti të mallave. Duhet pas parashikuar se kjo gjendje ka krijuar probleme edhe me kompaninë strategjikisht të rëndësishme që nga viti 2007, është Fronikeli. Ata kanë pas edhe një tranzicion që kanë diku gjithashtu në transport të pronsis edhe mas transport vendor nga Lavica dhe në Tenas. Dhe kjo ka reflektua që ne në vitin 2022 kemi një ramje drastike të transportit, dhe më thonë shumë pak, edhe kjo përvazhdojmë në vitin 2022. Dresa, nuk të fim rapa vitin 2011, dhe vitin 2014 kemë pas transport mi 1 milion, që kemi qenë fra njëre krenor, pasi që janë e ka mundësuar që të mbëllojnë edhe shpenzimet për më përë. 2022 ka pas vetëm pak, dhe më thonë 22.500 tonë. Sefa e thekson se ka interesim të bizneseve për të transportuar mallar me tren, por se fillimisht duhet të përmirësohet infrastruktura. Interesimi është, por duhet na të prezentojmë bizneseve gjithmonë. Bizneset normalet e kërkojnë shërbim më shpejt. Ne gjithmonë ju prezentojmë gjendjen dhe ato biznise pastaj gjejnë alternativa të tjera. Në rast të kemi me transportin e cehës për Fronikelin, të cilët që nga viti 2007 kanë transportuar me gru, tani duhet gjejnë alternativë në një plëcim nevojat e veta nga lënda e pare që da importohet, por strategikisht duhet përnohet që transportet të cilat i përkasin në kurudhës duhet të transportohet me e kurudhë. Sejfaj në një intervist për Kosova Press të cë është domosdoshme të regulohet sa më shpejt infrastruktura hekurudhore në mënyrë që të përfitoj Kosova. Kjo a dasht e pa dasht është që të mbruan rrugët tonë, edhe të njëjtën kohë plëtsohen kritere që kanë bëhe me mbrojtjen e ambientit që i përcakton Bashkia Evropiane, edhe na si pretendente për të qenë Bashkia Evropiane duhet i plëtsohen të para kushte. Potenciali është i madh, dhe thonë transporti i cehebe, i lëndë spar të minira mineraleve, i duhet i tëre të transportohet me kuru, pastaj kemi kontenerat cilat duhet gjithësësi e gurvat e merë një tarën dhe të afrët. Pastaj kemi edhe derivatë të naftës edhe shumë e shumë potencial tjetër i cili me disa politika që dhe kryerën shteti edhe disa parakushte që duhet i përcen kompanit e kërëdore, a i duhet partët në kërru, atërë dhe tjetë i knaqën edhe komuniteti i biznisit, edhe kompanit të transport të kërëdhore për dhe shtetit. Sefa e thekson se pavarësisht se qeveria në projektet e saj ka dhënë prioritet infrastrukturës e kërëdhore, problemi që ndërën tek pjesa jugut të vendit, pasi si pas ti ka stagnuar në realizimin e projektit. Qeveria në planet e veta i ka prezentu në një dokumenti cili është i rëndësishëm për të ardhmen e zhvillimit të sektorit të kërëdhore në përgjësi dhe transportit e kërëdhore. Ajo është strategjia transportit multimodal, që lartë të përruhën në janar të këti viti. Ka të bëjmë strategjin e transportit multimodal, rëdhime transporteve multimodale në vitin 2030.
Nga kjo janë të parapome gjitha ato progreset cilat edhe i përmenet, më thamë modernizimi i linjave, si mas një plani të precizuar, operimi me trena në mjetë të levizet cilat janë konform atyre linjave të modernizuara, edhe pjesa e legislacionit të cila prapë ka një dinamik e cilë pa të cilin mund të funksionaj transporti për rrëdhësimi kërëtë në përgjësi. Prioriteti në modernizim të linjave është i theksum nga qeveria, është i theksum nga njerëzit cilë e kompetent për rrëdhësim në sistemi të kërëdhur, dhe projektet janë në progres. Për thonë, problemi kryesor është që pjesa jug ka stagnu në realizimi si mas dinamikës për një vjetë e 4 mujtash edhe pritet tjetë dhe disa mujtë. Për dalim nga Kosova, qarkullimi i mallarve të transportuara me kurudh në Shqipëri për 3 muajin e parë 2023 është 149.000 ton, duke u rritur kështu me 5% në krahasim me 3 muajin e parë të vitit 2022.